E fundit, Italia e gjitha zone kuqe në këto data, njës eksodit drejt jugut. Nga 24 djetori dhe më 6 janar, Italia do të jetë zone kuqe gjatë gjithë festave dhe parafestave dhe zona portokalli në ditët e punës. është orientimi që delë si pas asaj që mësohet nga burimet qeveritare, nga samiti i kryeministrit ministrit Gjusepe Konte me kryrët e shumicës e delegacioneve dhe ministrin Boqa. Ndërsa pritës zyrtarizimi i shtrëngimeve anti-Covid për pushimet, eksodi i mathe italianve tashmë ka filuar. Biletat e trenave janë shitur, veçanërisht drejt jugut, ndërkohë BSH-ja paralel mëron, që ndronin në shtëpi për Krishtlindje. Gjatë periudhës së pushimeve do të jetë mundur të largohen nga territori i komunave të vogla nën në 5000 banor, me një rrezë prej 30 kilometrash. Është vendimi që qeveria ia ja kishte komunikuar rajoneve. Sidoqof nuk do të jetë në gjendje të lëvizni për të shkuar në komunat e mëdha, edhe nëse ato janë në një rrezë prej 30 kilometrash. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.